Një konflikt mes të rinjve në Shkodër ka përfunduar në plagosen me thik të tre prej tyre. Policia ka për të ditur se në debate sipër një 18 vjeçari identifikuar si Aldo Hasani ka goditur me thik tre bashkëmoshatarë të tij, të cilët tani po marrin ndihmën mjekësore në spital. Njëri prej të plagosurve paraqitet në gjendje më të rëndë shëndetësore si pasojë e plagëve të marra. Policia është vënë në ndjekje të autorit, i cili është larguar nga vendi i ngjarjes menjëherë pas sulmit ndaj bashkëmoshatarëve të tij.